Und sie hat gesagt, dass wir jetzt den Bericht der Kommission erwarten, der vor dem Juni-Rat herauskommen soll. Kancelaria Merkel bëri të qartë se është duke pritur progres raportin për të marrë një vendim në qeshor të këtij viti. Dhe duke u referuar sërish fjalëve të saj, ajo bëri të qartë gjithashtu se në qoftë se ky kurs reformash do të vazhdojë të zhvillohet në mënyrë pozitive, ajo siguroi që Gjermania do të shqyrtojë në mënyrë pozitive, me një vështrim pozitiv vendimmarrjen e saj në qeshor. Por vendimi sigurisht do të merret në qeshor nga Komisioni Europian, dhe ne do të vazhdojmë deri atë herë të ndjekim me vëmendje të gjithë proceset e rëndësishme. Për ne, sikurse janë lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar dhe në mënyrë të veçantë krijimi një administrate të qëndrueshme. Jo vetëm Gjermania, por edhe anëtarët e tjerë të Bashkimit Evropian e kanë bërë të qartë për të pasur një kulturë tjetër bashkëpunimi në politikën e brendshme, pra mes qeverisë dhe opozitës në Shqipëri. Kjo është diçka e cila është përsëritur edhe nga Komisioneri Evropian Stefan Füle. Ne dimë që kjo nuk është diçka që realizohet nga njëra ditë në tjetrën, por shpresojmë në progresin në këtë drejtim.